Në Maqedoni është shënuar dita e drurit e festë shtetërore, me të cilën synohet rritja e vetëdijes për ambient në mesin e banorve. Afro 5 milion drunjë pritën të mbilen si pjesë e projektit për ripërtritjen e pyjeve të shkatruara nga zjarret në këtë vend ballkanik. Partitë opozitare kanë kritikuar qeverinë se po e shfrytëzon projektin për mbjelljen e drunjëve për ta fshehur operacionin e pastrimit të parave. Në Pakistan kanë vazhduar protestat anti-amerikane në një provincë veri perëndimore, derisa politikanët lokale dhe mbështetësit e tyre i kanë bllokuar rrugët e furnizimit të NATO-s për në Afganistan. Protestuesit që kërkojnë daljen e sulmeve me aeroplan pa ekipazh të Shteteve të Bashkuara, po e ndalin kamionet në Peshawar dhe kërkojnë dëshmi nga shoferët se nuk transportojnë materiale dhe furnizime për NATO-n. Demonstruesit pro-evropian nga e gjithë Ukraina i kanë bashkuar forcat në sheshin e pavarësisë në kryeqytetin Kiev në Ukrainë, duke kërkuar që presidenti Viktor Janukovic ta kthej kursin dhe ta nënshkruaj marrëveshjen për asociim me Bashkimin Evropian. Pritej që Ukraina do ta nënshkruante marrëveshjen me BE-n në samitin e Bashkimit Evropian në Vilnius të Lituanisë, por e pezulloi atë pasi qeveria javën e kaluar shpalli se po synonte lidhje më të afërta tregtare me Rusinë. Në Baku ish kandidati presidenciale Çamil Hasan ka kërkuar nga qeveria për të punuar për integrimin më të afër të Azerbajxhanit me Bashkimin Evropian. Ai ka kërkuar nga liderët e këtij vendi që t'i plotësojnë obligimet sipas programit të partneritetit lindor të BE-s në samitin e Vilniusit. Në Rusi, Kremlini ka urdhëruar largimin nga sheshi i kuq në Moskë i valigjës së madhe që e reklamon një kompani franceze të modës. Kjo reklam, që tregon të përmbajtjen e një ekspozite humanitare për historinë e udhëtimit, kanë nxitur ankesa nga ligjvënësit rus dhe turistët. Dham, video lajmet e radios Evropa e Lirë.